Se... Dice, querido, por mí, men. Y ya, querido, es decir, querido, por mí, men. Los que usted me nací, es decir, no montan rollo en Brenda Ore. Po, brënda e poka vendron. Brënda orës jo, po brënda e poka vendron. Ka ndryshu e poka, ndryshon dhe ai mendim. Ja, ja, një ja. Njerëzit që jenë me bindje, dhe nuk është keqe, edhe të keqe një bindje, respektohen më shumë ato që kanë bindje. Por jo këto lloj palaçë cirku, që bëshin lutje për ty parti dhe sot na... Na të regojnë se si kanë qenë kundër regjimit. Unë mendoj që të... Dëgjoj pak. Unë dhe miqtë e mi pak në Tiranë me njërë. Dhe ne e dimë, dhe kujt i kanë shqyrë këto, dhe si i kanë bojë gjonat. E si të lutëm shumë, nuk të gjykoj, ka qenë një regjim që ne hyrë prapë ke 90-a, është të mërshme.